Përshëndetje, shikues të nderuar, mirë se erdhët në emisionin Rodos, në emisionin Bult. Sot është nota kodrit, për të diskutuar lidhje me këtë notë dhe për muajin e Ramazanit, kemi të ftuar kryemomin në Këshillin e Bashkisë Sisteme këtu në Malishev, zotë Florim Krasniqi, ku do të diskutojmë lidhje me mbajtjen e muajit të shenjtë Ramazanit, po ashtu notën e kodrit, sadakën e fitrit edhe zakatën, varet prej kohës që na premten. Përshëndetje zotë Krasniqi, faleminderit që gjetët kohë të jeni pjesë e emisionit tonë. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Si kanë shkuar aktivitetet fetare gjatë këtij muaji të Ramazanit? Jemi gati në fund të muajit, na kanë mbetur edhe 3-4 ditë deri në fund. Si i përmbledhni si bashkisë me këtu në Malishev aktivitetet e juaja? Po, neve tash jemi pra në fundin e muajit madhërisëm të Ramazanit. Fillimisht lusëm Zotin Gjeleshanu që këto ditë që kanë kalu, inshallah Zotin na ka pranu i badetin dhe çdo punë dhe çdo vepër të mirë që e kemi bë. Dhe inshallah në mundësën Zotin që edhe këto ditë që kanë mbetë, dhe më tha që të quajshtu jenë ditët finale pasi që jenë në 10 e fundit, inshallah në mundësën Zotin që me pritë me shëndet mirë dhe me përfundu këtë muajë dhe me përfitun nga mirësit dhe begatit e këti muajt madhërishëm të Ramazanit. Këshilli i Bashkisë Islame në Malishev, do më gjatë tërë muajt madhërishëm të Ramazanit, ka qenë aktiv brenda aty në plan programe dhe aty në parashikimeve që i ka po. Dhe mund të themi që aktivitetin ka qenë disa drejtime, përveç aktivitetet të zakonshme cilat i kemi bërë, vizita në teren, do më dhe kontakte me gjematin tonë, ligjerata në përgjamit të ndryshme, neve një aktivitet bukur të ngjeshur ka pasë edhe shoqata Bereqeti, e cila gjithmonë është mundu që tjetë afër familjeve në vojtare me ndihma, po ashtu departamenti i gruas ka pasë disa ligjerata dhe disa takime të rregull të kështu me gjinin femërore, si dhe i kemi përkushtu një rëndësi të veçantë shumë çështjes mësimbesimit gjatë këtij muajit madhërisëm të Ramazanit. Pra, kemi qenë bukur aktiv me aktivitete dhe po besojmë që deri në fund të Ramazanit do të vazhdojmë me ato aktivitete cilat kanë qenë parapanë dhe që jemi duke vazhdu me mbajtë. Gjatë ligjëratave në përgjamin të ndryshme këtu në komunën e Malishevës kemi po edhe hoxhallarë që kanë ardhur edhe nga qendra, nga Prishtina. Cile ka qenë qëllimi i tyre, ka qenë vizita, apo çfarë? Po zakonisht muajin e madhërisëm të Ramazanit kemi vizita nga kryesia e Bashkisë Islame. Domthonë në kuadër të kryesisë së Bashkisë Islame është ekipa e Ramazanit që funksionon krejt Kosovën dhe i viziton gjitha këshillët. Në kuadër të ty është kanë qenë edhe vizita tek ne. Zakonisht i kemi dy vizita që normale që vinë, është një vizitë që vije për namazin e xhumas, domethënë falin namazin e xhumas, për sjelljen urimet e kryesisë gjithsesi mëftiut të Republikës së Kosovës dhe urojnë besimtarët për muajin e madhërisëm të Ramazanit dhe pastaj një është edhe një gjatë namazit të ravive, domethënë që vinë prap qëllimi është kontakti, biseda me xhamatin, po janë vizita të zakonshme të cilat i bën kryesia e Bashkisë Islame në për gjitha këshillat e Bashkive Islame domon territorin e Bashkisë Islame të Republikës Kosovës, po këtë vit, dhe më thonë, duhet më thonë, hamdallahi Zotit që neve i kishëm disa vite, cilat po bon dy vite që i kishëm kufizime, edhe ata kanë qenë pasajt kufizur në vizita në teren, kurse në këtë vit ka shku po thuj shdhe sen normalitet dhe ka rrjedhur shdhe sen ashtu si që është para pa. Muaj Ramazanit është muaj solidaritetit, e përmendet edhe ju përmes organizatës Bereqeti këni vepruar. Sa këni mundur të arrini? Objektivat që këni para pa, para fillimit të këti muaj që të afroj tek nevojtarët? Thëmë të drejten, është për të shmuar kontributi i besimtarve në lidhe me aktivitetet dhe më hoba mirëse. Kryesia e Bashkisë Islame në nivel qendror, pra 10 ditë para fillimit muajit madhërisëm të Ramazanit, ka hapë kampanjën e vetë sofra Ramazanit, ku ka synu që përmes sofrës Ramazanit i qëndroj ma për çdo familje që ka nevojë dhe ma gjatë muajt madhërishëm të Ramazanit, dhe kjo përveç nivelli qëndror, pas të tajnë shtri edhe në nivelin lokal ku çdo këshilli Bashkisë Islame që ka degët e shoqatës Bereqeti, e ka shtri aktivitetin e vetë dhe ka bërë këtë organizimin e kampanjës Ramazanit, andaj besimtarët kanë qenë ata cilët me të vërtet kanë shprej një interesim shumë të madhë, për t'ju ndihmuar, për t'ju dalë në ndihmë të tjerëve dhe tash para sot, kur para se më artu që bisedu me drejtorin e
shoqatës bërësitit gjithësish koordinator nivel lokal këtu, deri me tani dhe më deri me sëtë jënë dikun 475 familje cilat jënë dihmu falë donacionëve cilat kanë norë pikrish nga qytetarët tanë për nga besimtarët, dhe këtu 3 dit që kanë betë planifikohet dikun edhe 100 dhe 150 pako më shpërnda dhe më 150 familje me vizitu. Pra, me të vërtet kemi pas një gatishmërit madhe qytetarëve dhe një interesim në këtë drejtim, për shkallë në mënd të kërësis bërësi islame, në mënd të këshilë bërësi islame dhe gjithësisht në mënd shëqatës bërësit i falenderojmë për kontributin, duke lutur Zotin që t'i shpërblej për gatishmërin e tyne dhe për kontributin e tyre që kanë dhënë. Brenda muajit Ramazanit është edhe një natë veçantë, nata kadrit, që supozohet që saksisht nuk dihet, që është sante, cila është nata kadrit. Vetë muaj Ramazanit pra është i veçantë në krahasim me muajt e tjerë, kur e dallojmë si muaj, mirë po edhe mes dhe brenda për brenda ditëve të muajt Ramazanit, Zoti Gjeleshanu ka dallu disa ditë, në mesin e tyre është edhe dhjetëja e fundit e muajt madhërisëm të Ramazanit. Nëse i shiqojmë si ditë dhe si netin të njëjta me ditët e cilat kanë kalu para prakisht, mirë po, aja që farë ka fshej Allah Gjeleshanu brenda këtyre 10 netve dhe 10 ditve, është aja që ja rritë vlerën pasaj këtyre 10 ditve dhe netve të mujtë madhërishëm të Ramazanit. Andaj, nata kadrit është nata e cila bie pikërisht në këtë 10-in e fundit mujtë madhërishëm të Ramazanit, e që saktësisht në cilën natë nuk dihet, pejgamberi alayhi salatu wasalam duke dashur që thjesht na parafron natë kohën se kur mund të jetë nata e kadrit, ka thënë që kërkon natën e kadrit në 10-in tek të mujtë madhërishëm të Ramazanit, dhe më 10-in tek të netëve të fundit të Ramazanit, që i bie nata 21, 23, 25, 27 ose 29, mirë po, si pas mendimit e shumicës dietarve, si pas asaj që dietarët i kanë bërë ato studimet e veta dhe përsiatet e veta dhe pastaj pas si pas krasimeve që e në bërë edhe në bazë të atyre cilët e kanë përjetun këtë natë në bazë të asaj që e përshkruan edhe Allahu Gjeleshanu në Koran edhe hadithet e pejgamberit a.s. Mendimi më i pranun dhe më thonë më i parafort është që kjo natë është pikrisht në natën e 27 që i bie dhe më thonë sotë. Cilat janë shenjat e kësaj nate? Po, nëse marrëm kështu si janë fizikët e kësaj natës, pejgamberi alayhis salam na ka treguar që kjo është një natë e qetë, një natë që besimtarët me të vërtetë në ibadetet e tyre e ndinë prezencën e kësaj natë, domthonë kur e shat gjendjen e tij shpirtërore e cila mbizotron tek ai. Kurse dita e nesërme, si pas hadithëve të pejgamberit alayhis salam, domthonë kur lind dielli asaj nate, thotë është një diell i cili pra është lind pa rreze të mëdha, e thjesht mund ta shikosh diellin, por në atë aspektin që nuk është dielli shumë që të vran, kështu ta quaj kështu. Pra është një natë e qetë, një natë që besimtari e vren, pra nëse e mbrin këtë natë. Po këto janë ato cilat e kanë përshkruar hadithet e pejgamberit alayhis salatu wassalam. Katër do të thotë përcaktim. A do të thotë që brenda kësaj nate përcaktohet çdo gjë që do të ndodhet brenda një viti? Po vetë fjala kadër, një prej kuptimeve të fjalës kadër është edhe vlerë, dhe më që të rëgën që kënë natë është me vlerë, edhe këtë të rëgën Allah Gjeleshanu hun Kuran, ku thëtë që lejletul kadri khejru min elfisher, thëtë nata kadrit është me vlefshme se 1000 muaj. Kur e morëm shifrën 1000, tek arabet ka qenë tradit, kur është thonë 1000 që të kjetë për qëllim diçka një që nuk ka limit, dëmohë një shpërblim pa limit, një pun pa limit dhe është marë 1000, dëmohë që këto qëllimi është, dëmohë, Allah Gjeleshanu ka thonë 1000, mirë për vlerë asaj është për ti, dëmohë për ti asaj. Dhe pasaj kuptimi tjetër i kësaj natë është kadër, që të thotë edhe përsaktim që pikrish në këtë natë, Allah Gjeleshanu hu pra i njoftën me lekt, pra bëhet përcaktimi gjithasaj që do të ndodhë brenda vitit, dhe pastaj me lekt e Allah Gjeleshanu do t'jenë ata cilët do t'i realizojnë ato caktime që Zoti Gjeleshanu hu i ka caktuar që të ndodhën, dhe do më hajën caktime të Zoti Gjeleshanu hu dhe me lekt që i kanë detyrat e veta, pastaj do të veprojnë si pas caktime. Ta zonë më shemën me lekuj vdekes, do tjeta i cili e ka të saktuar në për ata melekuj që sjellë në riskun, do tjeta i cili do sjellë në riskun e kështu më radhë. Pra çdo sen që do të ndodhë brenda një vitit, caktohet pikrisht në këtë natë dhe pastaj realizohet gjatë tër vitit. Thuhë që nata kadrit ka një vlerë, përmendet edhe jo, ka një vlerë jashtëzakonisht të madhe, por nuk mund të identifikohet nga shumë njerëz, nuk mund të kodohet në lutje të mënë në këtë natë. Cila është e vlera që mund të arri një besimtari, dhe vëqëm, në këtë natë, cilat janë përfitimet që mund të përfitën, dhe sa është e letë të gjenë momentin e lutjeve dhe
që kërkohet këtë natë. Po, pikrisht për vlerën e kësaj, na thëmë që Allah Gjellëshanehu një surë në Koran, nëse një kaptin e Koranit e ka emrin Lejlatul Qadr, nata e Qadrit, do më Suretul Qadr që tregon për vlerën dhe rëndësinë e kësaj nate, dhe këtë natë Allah Gjellëshanehu pasaj për vlerën e saj me smijetin na tregon Zoti ku thotë në Koran që Lejlatul Qadri që thamë më herët, khairu min elfi shehr, nata e Qadrit është më e vlefshme se 1000 muaj. Dhe tani kur jemi te ajo se besimtari si është, domethënë mund ta gjejë këtë natë, neve feja na mëson që neve gjithmonë duhet jemi të përqendruar në ibadet dhe në adhurim. Pra që nga fillimi i muajit të madhërisëm të Ramazanit, madje shokët e pejgamberit alayhis salam kanë qenë ata të cilët kanë bërë lutje 6 muaj thuhet para se me hyrë Ramazani, kanë bërë lutje te Zoti Gjallëshanu që më jdo shëndet dhe më jdo jetë me prit Ramazanin edhe me fitu prej këtyne mirësive dhe begative të Ramazanit. Pra si besimtarë na gjatë tër muajit duhet me qenë të përkushtuar, mirë po pejgamberi alayhis salam pastaj ne ka thonë që kjo natë gjendet në 10-ën e fundit. Andaj besimtarët duhet që sa më tepër këtë natë, pra sa më tepër këtë natë ta shndrojnë në ibadet, në adhurim, sepse vetë pejgamberi alayhis salam thuhet që kur vinë të 10-ën e fundit e këtyre netëve, e palën të shtratin e tij që e kishte, çka më kuptuar që më tepër i përkushtohet ibadetit dhe madje nuk e kufizonte vetëm të vetja atij, po i ftonte edhe familjen, edhe shokët që të zgjonin familjarët e tyre dhe të bënin sa tepër ibadet në mënyrë që ta arrin këtë natë. Por këtu duhet ta kuptojmë edhe një çështje që neve si besimtarë normalisht duhet bëjmë ibadet, por është edhe koha dhe pjesa, edhe pjesa e xhumit që normalisht çdo njeri kemi nevojë sepse është një çështje natyrshme. Mirë po, Allahu Gjellëshanehu na ka dhënë edhe mirësinë tjetër që nëse besimtari e kalon një kohë gjatë në ibadet, tash me falin namazet obligative dhe namazin e taravive dhe pastaj vazhdon në ndonjë namaz e vazhdon edhe në të shtëpia dhe pastaj koha kur ajo është në gjumë, pikërisht dhe me synimin që ka mos gjumë syferën dhe ka mos gjumë fal sabajn, edhe kjo koha e gjumit tina pastaj konsiderohet ibadet, edhe pse është duke flejtur, domethënë gjumin e tij. Andaj saksisht na nuk mujmë të thasim cilën ditë është ose në cilën orë është, sepse ka dhënë Zoti me lof shetësi, në mënyrë që besimtarët janë më të përkushtuar. Mirë po them sipas asaj që na është përcjell në bazë dietare, në bazë hadithëve të pejgamberit alayhis salam, alo duhet që kjo natë, do të thotë natën 27. Huaj, çfarë shkruhet? Pse është kjo natë e veçantë? Po pse mbeti kjo apo pse u delegu nga Zoti kjo natë e veçantë që të jetë një ndër natët më të mëdha dhe brenda një vitit? Pikërisht ajo që arrit vlerën kësaj nate është sepse pikërisht këtë natë ka filluar me zbrit Kurani. Domethënë ka filluar që zbres Kurani dhe Allahu Xhaleshanu pikërisht në këtë natë e ka zgjedhur Muhammed Mustafan për me qenë pejgamber. Pra përderisa Muhammed Ali selam ishte i vetmuar në shpellën Hira, i pakënaqur me gjendjen shoqërore që kishte mbretëruar në atë kohë me adhurime të cilat i bëheshin putave dhe zotave të ndryshme, pejgamberi Ali selam e gjet si rrugë dalën nga kjo vetminë dhe vetmuar në shpellën Hira. Dhe pikërisht në këtë natë, pra natën e Kadrit, Zoti Gjallëshanehu i erdhë me komunikat duke dëmohë me urdhë, leza ikre, bismi rabbi kelladhi khalak, lezëm së studje. Pra nata e Kadrit është nata ku Zoti Gjallëshanehu e zbret Kuranin, e zbret mëshirën ti mbi njerëzimin dhe zgjedh Muhammed Mustafan dhe më dhe që tjetë për pejgamber. Pastaj prej specifikat, kësaj natë është si që në përshkru në Allah Gjallëshanehu që thot kjo natë është paqe deri në agimin e saj dhe pikërisht në këtë natë zbresin melekët e Zotit Gjallëshanehu nën kujdesin ose nën udhëheqjen e melekut Xhibril dhe bëjnë dua dhe bëjnë lutje që ndrojnë afër besimtarëve duke lutur Zotin Gjallëshanehu që t'i falë, që t'i mëshirojë, që t'i shtojë mirë, t'i jep bereqet gjithatë në besimtarëve të cilët i kalojnë këtë natë, i gjallërojnë këtë natë me ibadet. Pra vlera kësaj nate lidhet pikrisht nga ndodhia që ka ndodhur në këtë natë, pra zbritja e Kuranit e para dhe e dyta është ajo që përcaktohet për çdo sen brenda një viti që do të ndodhë për ne. Zakonisht e përmendet edhe jo që këto 10 ditë në fundit është edhe ditë që intensifikohen lutjet më të shpeshta. Më shumë apo ndodh këto për të kaluar apo për të ardhmen këto lutje. Sepse thamë ka vlerë sa 1000 muaj që falen mëkatet që ka bërë, apo kërkohet që të ardhmen lutjet e jetë për të ardhmen. Pejgamberi alayhis salam na ka thonë që kush agjeron muajin e madhërisëm të Ramazanit me besim të Zotit Gjallëshanehu dhe me sinqeritet në ato që on duke e bën, thot Zoti Gjallëshanehu do t'ia shlyjë mëkatet të cilat i ka bën të kaluarën e tij. Dhe pikrisht lutjet të cilat i bën besimtarin gjithmonë është i lidhur me të kaluarës dhe të ardhmen.
Dhe më, ajo që jetojmë sot është e lidhër me të kaluarën dhe të ardhmen. Dhe më, me të kaluarën, duke bë do dhe lutje, duke bë kërkim fale për ato lëshime, ato gabime të cilat neve kemi mujtë i kemi gjatë jetës tonë, sepse jemi njerëz. Vetë fjala insan që rridhën nga gjuha arabe, nësi e vjen, jemi harrëstar, harrojmë, dhe njeri kur harron nga banë. Dhe më dje pejgamberi alayhis salam na ka thonë që çdo njeri është gabimtar. Dhe më i miri prej gabimtarëve thotë është ai i cili pendohet për gabimin që e ka bërë. Andaj besimtari asnjësi nuk mund të largohet nga kaluara e tij, domthonë me dua dhe lutje që Zoti xhaleshanu ta fal dhe të na mëshiroj dhe të ni falat të meta që kemi mund të kemi, por edhe gjithmonë duke lut Zotin xhaleshanu për të ardhmen që Zoti xhaleshanu të na jep dhjetë gjatë, na jep bereqetshme, na jep mira tonë në veten tonë, familjen tonë, shtetin tonë, vendin tonë. Pra është vendi ku gërshetohet edhe kaluara edhe ardhmja me vetmin qëllim të dhe për një jetë më të mirë dhe për mirësi të Zotit xhaleshanu. E that që në këtë notë ka zbritur edhe Kurani. So më ndonë, po gjen hapsirë, po gjen zbatoshmëri, Kurani, feja, në viset ku ka muslimanë. Po, thëmë të drejten nëse ku vizum të në trojë shqiptare vetëm në këtë ku, mu më thënë që në kohë në fundit ka një rizgjim të shuaj ashtu të përkujdesis edhe të kujdesit njerëzën dhe i Koranit edhe marrës me Koranin, për me krasu në kohën kërë gjonat kanë qenë kufizuara dhe besimtarën dështë edhe ata cilët kanë pas dëshirë nuk kanë mujtër dhe nuk kanë qenë të lirë në predikimet tila. Dhe ajo që ka është tjetër pastaj që është për të shmuar kohëve të fundit është interesimi i trive, për mësimin e Koranit, mësimin e leximit të Koranit në originalitet, domethënë që është në gjuhën arabe dhe neve sot kemi kur folëm tek çështja e mësimit, kemi shumë xhami grupe nxënësve të cilët vijnë mësojnë leximin e Koranit dhe fillojnë leximin e Koranit. Andaj më thonë se kemi ne interesim bukur të madh. Dhe kjo pastaj vrejhet edhe tek kërkesat të cilat i kemi neve për shembull për ta siguruar në Koran. Sepse duhet me pranu realitetin që në kohën e fundit kemi pak mungesat Koranit në gjuhën Shqipe, përkthime dhe më thotë gjuhën Shqipe, sepse në momentin që del të irajë, me njëherë jënë kërkesat cilat jënë kërkesat deponune për mimara ta Koranit dhe vetë interesimi njerëzve, cilat dhe më jënë dy sezona ma te për që mas kërkuen besë në shkua Ramazanit, kur kërkojnë Kur'an dhe shkoa gërbëgjive tonë kur vijnë dhe mëllon gërbëgjit dhe kërkojnë që me marrë një Kur'an me vete ande. Më interesimi i tyne të regon atë vedisimin edhe të regon që me të vërtet është ngritë nivelli dhe interesimi i shëqërisin përgjësi dhe më tha për leximin e Kur'anit, për studimin e ti dhe për nxjerrë ato mirësi që Zoti xhaleshanu hu i ka përsjellur përmes ligjit vetëm Kur'an. E biseduam që nota kodrët është note veçantë brenda muajit Ramazan. Muaj Ramazan është muaj i veçantë brenda një viti. Po, sot duhet me qenë dëvarë në vazhdimësi një besimtarë, një muslimanë, që të shë besimit të jetë në 365 ditë. Mos të identifikohet vetëm me një notë, ose një dhe ditësh, apo edhe brenda një muajit Ramazanit. Sot është të rëndësishme kjo në feja. Shiko, çështja e Ramazanit, muaj Ramazanit është një mirësi që Zoti xhaleshanu hu na jep që duke punuar këtu me pak punë me fitu shumë. Do të thotë është një sezon ku Zoti xhaleshanu hu ja ka shtu vlerën e ibadeteve dhe adhurimeve. Për shembull, nëse besimtari e fal një namaz në këtë muaj, i llogaritet sa 70 namazet e tjera, vlera e shpërblimit. Një namaz obligativ. Nëse e falë një namaz vulletar në file, e ka vlere në një obligativ, dhe më një namazit obligativ që është një farzit. Andaj në këtë muaj është sezona ku na shtohet mirë, po si besimtar, Allahu xhaleshanu na ka tregu dhe pejgamberi alayhis salam na ka kërku që besimtarit gjithmonë duhet me në vazhdimsi, domosdoshmë duhet me qenë i lidhën me Allahun xhaleshanu dhe duhet me qenë i përkushtuar në dinën e Zotit xhaleshanu që të ndalohet nga ato cilat i ka ndaluar Allahu xhaleshanu dhe ti praktikoj ti kryj ato cilat Allahu xhaleshanu na ka obliguar. Mirë, për jashtë njerëz jemi, tham, jeta dinamike, angazhime ditore, të cilat neve po jetojmë tani dhe po e shohim, jeta dinamike ka bërë që ndoshta nuk jemi sa duhet gjatë tër vitit në krye detyrës për t'i kryer këto obligime, mirë për shumë një përkushtim më të madh që shumë i drejtë gjatë muajit madhërisëm të Ramazanit, por kjo asnjësi nuk e jep atë kuptimin që neve të falëm, të agjerojmë, të shkojmë në xhami, të japim sadaka, të ndihmojmë të tjerë gjatë një muaji dhe pastaj 11 muaj neve ta vazhdojmë atë që i kemi qenë para muajit të madhërishëm të Ramazanit, sepse vetë ajeti kuranuar ku obligon namazin, ku obligon agjerimin e Ramazanit, fundi i ajeti thot leallekum të tekun,
Dhe ma qëllimi i agjerimit është që të bani devoqëm. Dhe ma të bani devoqëm, jo një ditë dhe dy, po në vazhdimësi. Pra, Ramazani është një shkollë në veti, është një lloj trajnimi që e mundson besimtarit që të flakë disa të meta, disa gjana që i kanë veten e vetë, dhe pastaj gjatë tërë vitit të vazhdojnë me të mirat e ti. Muaj Ramazanit identifikohet edhe me sadaktel fitrin. Çka është sadaktel fitri? Po tash, sadakatul fitri është një ibadet, është një adhurim, është një sadaka, dhe më tha që jipet, dhe lidhet ekskluzivisht me muajin e madhërisëm të Ramazanit. Jipet më në kohën me përfundimin, jipet me përfundimin e muajit madhërisëm të Ramazanit dhe me fillimin e ngrënjes. Normalisht koha më e mirë për dhënien e sadakatul fitr mund të jipet gjatë tërë vitit, mirëpo koha më e vlefshme dhe shpërblimi më i madh është nga nata e kadrit deri para faljes së namazit të fitr bajramit, pra kjo është sadaka. Nëse vonohet pas faljes së fitr bajramit, pra nuk kryhet obligoshmëria, pra e mbetet një sadaka, domethënë normale, vullnetare, por nuk kryhet obligimi. Përse jepet kjo sadakatul fitr? Sadakatul fitri ka dy qëllime, në basë hadithëve pejgamberit a.s. ka dy qëllime, e para është pastrim para gjerimin tonë. Neve si besimtarë, kur kemi folë për mënyrën se si kërkon Allah xhaleshanu që të jemi të përkushtuar gjatë agjerimit, dhe pejgamberi a.s. në ka thonë që nuk ka qëllimi me agjerim me qëndruve shpa në grenë dhe papi i mirë, po besimtari duhet të ndinë vetën e ti agjerimin, që të agjeroj me synin e ti, mos shikon ndalumen, të agjeroj me gjuën e ti, mos të thot ndalumen, të agjeroj me dorën e ti, mos të merë ndalun, të agjeroj me këmbët e ti, mos të prezentojnë aty ku e ndalune, dhe pikrisht duke e di që neve prapi e me njerës, dhe ka pas mundësi që me ndonje fjalë, me ndonje vepër, ta lendojmë agjerimin tonë, vije sadakatul fitri si lloj pastrimi i agjerimit ton. Dhe e dyta është një lloj ndihme, një lloj sadakaje për ato familje nevojtare, cilat Zoti ka sprovu me skamje, dhe spoko ato familje, cilat janë sprovu në me skamje, ditën e bajramit, dhe këtu ditë bajrami, mos tanin veten të thjesht largë shëqërijës, mos tanin veten ata që shëqëria i ka harru, mirë pa edhe ata këtu ditë i kenë një sofrë begat, kenë me shkatikëzojnë fëmijët e tyre, qoftë e ushimit, qoftë e veshë. Kush duhet të jepë sadakatul fitr? Po sadakatul fitr është një obligim që i japin, kanë për obligim të, e kemi për obligim të japëm të gjithë. Qofti i rriturit, qofti i voglit, do të thotë qoftë gjini femërore, qoftë gjini mashkullore, qofti i smurit, qofti i shëndoshit, pra besimtari i cili është besimtar e ka për obligim ta jap sadakatul fitrin në momentin që ai arrin atë vlerën, atë nisabin që e quajmë na, pra i ka të kompletuar nevojat e veta, të familjes, nuk ka obligime tjera, do të thotë cilat ja pamundsojnë atina që ta ndonë këtë pasuni, atëherë ka për obligim që ta ndajnë një pjesë sadakas për ata që i ka përsaktuar Allahu xhaleshanehu. Realisht në Kur'an janë të përsaktuar në 7 grupe që Zoti xhaleshanehu i ka përsaktuar, mirëpo tek ne pra janë dy kategori që mes ne për me adresohen. E para është nevojtarët, skamnorët, dhe e dyta është institucioni i Bashkisë Islame, dhe më fondi. Ja, do të bisedojmë edhe në këtë drejtim, por kush duhet të jap? Nëse flasim realisht, ka edhe njerëz, ka edhe muslimanë që nuk e agjerojnë të gjithë Ramazanin. A janë të obliguar edhe këta të japin sadakatul fitrin? Po, edhe agjeruesi edhe jo agjeruesi ka për obligim dhënien e sadakatul fitrit. Se them sadakatul fitri po jepet për dy arsye: para me pastruar agjerimin ton. Nëse nuk jemi për atyne që e pastrojmë agjerimin ton, se s'kemë agjeru, po bim kategorinë e dytë për t'u ndihmuar atyne që kanë nevojë. Pra, edhe ai që ka agjeru, edhe ai që nuk ka agjeru, e ka për obligim dhënien e sadakatul fitrit dhe nuk lirohen nga dhënia e sadakatul fitrit. Si përcaktohen nga aspekti fetar, dhënia e sadakatul fitrit në bazë peshës, ekonomisë, që ka bazë financave, ku mund të gjenë një qytetar vetën që të përcaktohet atë që do të japë. Në kohën e pejgamberit alayhis salam, sadakatul fitr është dhënë produkte, domthonë gjana ushqimore që qëllimi ka qenë për t'ju plotësuar nevojat e atyre familjeve që kanë nevojë. Dhe tani në kohën tonë kur jemi domthonë që më çu dikush sa dëmin, ose më çu gjona të tjera, ndoshta ai nuk ka nevojë, dhe mënyra më e mirë është ajo që kanë përsaktuar institucionet fetare, në këtë rast Bashkia Islame e Republikës Kosovës dhe bashkitë fetare të tjera domthonë në tërbotën, që të paguhet kundër vlera e asaj që është kufini minimal,
tash është 2 herë dhe pasaj vazhdojnë 3, 5, 10 dhe nuk ka kufizim do më. Tash këtu qytetare vetë e bon atë përzjedhen se cilës kategori i takon. Pra duhet vlerësuar se si ka qenë ushqimi ti gjatë mujt madhërishëm të Ramazanit. Në qëfar nivele e ka pasaj ushqimin e ti, në qëfar nivele e ka gjendjen ekonomike dhe mbi bazën e saja e gjanë vetën do më. Vërsi Islami i paraqet do më. Përcaktimi është personal. Përcaktimi o personal. Do më kufini minimal është 2 herë, pasaj kufini maksimal më varet krejt prej familjarë, individi dhe më thonë, ku e gjanë vetën e ti. Ka qytetarë ose besimtarë të cilët ndoshta mendohen. E përmendë dhe jo që mund të shkojnë në adresim të bashkisë islame këtu në Prishtinë, po ashtu edhe të nevojtarëve. Cilën është rruga, po si do t'i kishë dhënë, propozim qytetarë që të përcaktuohet në këtë drejtim, edhe prapë se prapë është e drejtim se cilët e vetja, por nga spik të fetarë, sa do të pranohet, sepse kështu thuhet. Na tham prej aty në 7 grupeve që Zoti Gjeleshanu i ka përsaktuar në Kur'an, janë 2 grupe më kryesore që aplikohen tek ne, janë nevojtarët dhe institucionet, domethënë fisebili lanë në rrugën e Zotit Gjeleshanu, u që këto hynë institucionet e edukative arsimore, domethënë kodet bashkisë islame që janë medrese, është fakulteti i studimeve islame, është instituti i HIFS-it. Dhe padyshim që besimtari është i lirë për ta zgjidhur atë. Mirë, po kur folëm na më herë që Bashkia Islame është afër qytetarëve me ndihmë, do të thotë shoqata Bereqeti është ajo e cila vazhdimisht i qëndron afër nevojtarëve. Dhe ne edhe nëse japim dikuj vitra në këtë muaj, nuk ka përfunduar çdo sen me ta. Dhe ai ka nevojë për një përkujdesje të vazhdueshme. Andaj Bashkia Islame edhe në nivel qendror, edhe në nivel lokal është të bëj atë thjesht këtë punë, duke qenë afër atyre familjeve nevojtare të cilat kanë nevojë. Pra deri më tani nuk ka një familje e cila ka paraqit kërkesë tek ne në Bashkinë Islame ose përmes rrjeteve tjera, qoftë përmes imamit, qoftë përmes shoqërisë, kemi marrë vesh se dikush ka nevojë e që nuk i kemi qendruar afër. Dhe duke e ditë që Bashkia Islame pikërisht edhe përmes kësaj sadakoje po e qendron afër nevojtarëve, atëherë adresimi jonë dhe kërkesa jonë është që sadakaja jonë, pra sadakatul fitri, zeqati, të adresohet në institucionin e Bashkisë Islame, gjithsesi në fundin për mbajtjen e medreses, mbajtjen e fakultetit studimeve islame dhe mbajtjen e institutit Hivzit, për faktin që këtu institucione funksionojnë, gjallënojnë dhe kanë mbetur gjallë, është një traditë më që në është përcjellur dhe kanë mbetur gjallë deri sot vetëm me sadakan tonë. Pra nuk kanë ndonjë formë ndane, po mbesin gjallë me sadakan tonë. A pranohen si vitra, nëse po, japëm familjarëve ose fëqenjive, ose farefisit në lidhe familjare, e shpërndohen që para bajramit, apo në këtë kohën që jemi të ashen këtu, të shpërndohen vitra të njerëzit e afrëm. Po normalisht ka kufizime, te ka ta persona cilat i kemi antartë në gusht familjes edhe kemi për obligim që ti mbajmë. Aty nuk lejohet ju jepet vitra, sepse ata kemi për obligim që ti mbajmë. Kurse rrethi me largët pastaj, atyre mund t'ju adresojmë edhe mund t'ju jepë. Si për kufizim, mujmë me thonë që vitrat janë ndalune që t'ju jepet para arzve tanë, dhe më qovë babes, qovë gjyshit e kështu me radhë, po edhe pas arzve tonë vijen e drejt, qovë djalit, qovë vajzës, qovë nipit, qovë mese, sepse këta jenë pjesë e familjes tonë dhe nuk duhet dhe nuk gozojmë na që t'ilajmë ata në mshirë në vitrave, por jemi për obligim që ti mbajmë. Kurse jashtë ti rrethi pastaj tafërmit, lidhet, farefisnore që i kemi, e dim që ka nevoj, atëherë rruga jonë është që t'ju ndihmojmë atyne. Dhe aje pranua dhe mo të mundë si sa da ka. Një diçka tjetër që ndeshta të angesë si temë është edhe zekati, që të këni marralë përdurët e se përmendet. Zekati është një prej 5 shtyllave të fesë islame, që realisht është i barabart me namazin, është i barabart me agjerimin në vlerën, dhe më dhe është farz, është shtylla e fesë islame, dhe këtë në mësën pejgamberi a.s. ku thotë që islami është ndërtuar mbi 5 shtylla, e në mesin e ty në e përmen në zeqatin si shtylla a tretë. Por realiteti, si që thotë edhe ju në mas, është ma pak i njoftë nëse njerëzit jenë ma pak të interesun ose kanë qenë, po thëmë ma pak të interesun në krasin me namazin, me agjerimin edhe me haxhin, edhe pse këtu e kanë njëjtin tretman, e kanë njëjtin vlerë. Mirë, po duhet të theksoj që kohëve të fundit është një vetësim. Është një vetësim dhe ka njerëz cilët vinë në Këshillin e Bashkisë Islame dhe e japin zeqatin, kërkojnë që t'ju llogaritet pasuria aty në biznese të ndryshme dhe mbi bazën e asaj domethënë ndajnë pjesën e pasurisë domosht që i takon për zeqat. Pra është një pjesë e pasurisë që ndahet nga pasuria dhe adresohet zeqat domethënë qoftë për dvarfë, qoftë ato domethënë rrugë cilat tham Kurani ka përcaktuar më herë.
Muaj Ramazanit përpas ato njëra të cilat i biseduam dhe shumë tjera, është edhe muaj i afrimit mes njerëzve. Po ashtu deri tek dita e Bajramit. So ka ndikuar apo so duhet të ndikojnë te njerëzit afrimi mes njerëzve që të falin, që të afrohen edhe të orientohen drejt një së ardhme vëllazërore. Po një prej mirësive këtij muaji të madhërisëm të Ramazanit është edhe kur ka thënë pejgamberi alayhis salam që fillimi i këtij muaji është mëshira, do është rahmet, dhe neve këtë mëshirën e Zotit xhaleshane u po e shohim edhe në praktik. Neve shohim që shumë familje ndoshta ka vite që nuk kanë pas mundësi që të afrohen gjithë afër një sofre bashkarisht për shkak aty në angazhimeve që tham që kohëve të fundit, domethënë dinamika e jetës që jemi, ose ka të afërm farefis cilët ju ka lënë kohë gjatë dhe nuk kanë mundësi që të afrohen afër vetit, qoftë për një drekë, qoftë për një darkë, po vjen muaj i madhërisëm i Ramazanit ai cili po na afron. Dhe ne ve shohim iftarat përbashkë, shohim iftare vëllazërore, familjare, cilët i afron besimtar. Dhe kjo është mëshira dhe rahmeti i Zotit xhaleshanu. Andaj një prej synimeve dhe qëllimeve të Ramazanit është afrimi njerëzve mes vetit. Sepse lidhja farefisnore e ka të vlerën e vet. Në momentin që neve shpusëm lidhjet farefisnore, i kemi shputur me Zotin Gjeleshanu. Thot pejgamberi alayhiselam në një hadith se lidhja me Zotin Gjeleshanu është lidhja me lidhjet tona farefisnore. Atë që janë të forta lidhjet tona vëllazërore, këto që i kemi me vëllezër me të afërm, a që është e fort lidhe me Allahun Xhaleshanu. A ditë që neve i shkputim lidhet me vëllezër me të afërm i tonë, a ditë neve kemi shkputur lidhen me Allahun Xhaleshanu. Andaj muaj i madhërisëm i Ramazanit e shumë praktik, do më që ndikon, kur neve ftojmë të tërkon niftarë, ose ata na ftojnë niftarë dhe, po thuaj gjatë të Ramazanit jemi duke shkëmby iftarë, do më të shku tek njeri tjetri, për niftarët që organizojnë. Kanë vitur edhe 4 ditë dhe hënja, thonë falet namazi Fitr Bajramit. Sa është përgatitur përse ja Këshilli i Bashkisë Islame këtu në Moleshim edhe për këtë eveniment fetar? Po, neve na kanë bërë edhe 4 ditë dhe është Zotë Gjeleshanehu që ti kompletojmë edhe këto ditë dhe ta presim ditën e Bajramit që siç tha këtu është dita e hënë dhe patjetër që edhe Kryesia e Bashkisë Islame do del me një komunikat zyrtare si zakonisht që del për kohën kur është festa e Fitr Bajramit, domethënë për festa dhe kohën kur do të falet namazi i Fitr Bajramit, edhe neve si Këshilli i Bashkisë Islame domethënë kemi bën ato përgatitjet tona qoftë nivel xhamie, çdo imam i ka përgatitjet e veta qoftë për ligjëratën e Fitr Bajramit, qoftë për krijimin e hapësirë të mjaftueshme dhe të përshtatshme për besimtarët, sepse e dim që festën e Fitr Bajramit, pra numri i besimtarëve që prezantojnë xhami është shumë i madh dhe ka shumë xhami të cilat nuk kanë kapacitet që ti ofrojnë domosht që ti marrin brenda gjithë ata besimtarë që shkojnë në mufal, mirë po krijohet një hapësirë edhe në borë që mënyra dhe ata ta kalojnë këtë ditë mirë, por edhe si Këshilli i Bashkisë Islame domosht që përveç organizimeve që i kemi në nivel xhamisë, neve do të kemi edhe organizim domosht pritjen e festës së pritjen për festën e Fitr Bajramit, pra pritje e urimit, cilën e kemi pas edhe për Kurban Bajram. Andaj si Bashkisë Islame, pra i kemi bërë ato përgatitjet tona, vetëm bëjmë dua dhe lutje që i Madhi Zot Xhaleshanehu pra na mundson që ta kompletojmë këtë muaj dhe të arrijmë muajin, domethënë festën e Fitr Bajramit, duke shpresuar te Zoti Xhaleshanehu me agjerim pranun edhe me shpërblimet e Ramazan. Hoxha, faleminderit që ishe pjesë e misionit tonë. Faleminderit juve, ju falenderojmë edhe herë kështu për ftesën dhe për atë që po na mundsoni që të kontaktojmë me xhamatin tonë, me qytetarët tonë, qoftë për t'i uruar besimtarët, qoftë në sqarimin e shumë çështje fetare që janë me rëndësi të veçantë. Faleminderit. Shikues të nderuar, faleminderit nga ju. Ishëm me Florim Gaznicin, kryeimam në Këshillin e Bashkisë Islame këtu në Moleshim, ku biseduam për natën e katërt dhe muajin e shenjtë të Ramazanit. Mirëmbëçi, shihemi në emisionin e radhës.